punimet në unazën e madhe të kryeqytetit, po ecim me ritme të shpejta edhe në ndërtimin e urave në mënyrë që projekti të dorëzohet në afat. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku inspektoi punimet, kundër të tjera theksoi dhe rëndësinë e menaxhimit të trafikut si një risi në transportin rrugor. Ne do kemi mundësi që këto mjetet i kemi të kontrolluara në aspektin e numrit të tyre, por nga ana tjetër edhe për sa i përket menaxhimit të trafikut përmes qendrës kombëtare të menaxhimit të trafikut, që është një nga rrisit më të mëdha që po sjellim në transportin rrugor, padyshim ka të bëjë me pjesën e sigurisë rrugore, por ka të bëjë edhe me pjesën e sigurisë kombëtare. Unaza e madhe e Tiranës përbën një segment prej 27 kilometrash. Në këtë kantier janë realizuar 70% e punimeve deri në këto momente. Kjo unazë do të jetë në shërbim të gjitha automjeteve, të cilat aksesojnë Tiranën nga të gjitha hyrjet jashtë qytetit, si nga rruga Arbrit, ashtu edhe nga rruga Tiranë-Elbasan apo Tiranë-Durrës.